një tjetër rezultati pa besueshëm vjen nga Europiani i Gjermanisë. Për këtë herë nuk flitet më për surprizat e fazës së grupeve. Zvicra ka modur Italinë në shifra 2-0 dhe ka kaluar më tej. Një tjetër parahitje skandaloze nga ana e azurve, që e mbyllin kështu këtë turne vetëm me një fitore, atë të marrë kundër Shqipërisë. Në ndeshjen e dytë, italianët humbën kundër Spanjës, barazuan kundër Kroacisë dhe tani e pësuan nga Zvicra, por këtë herë nuk ka më mundësi për rikuperim. Një eliminim i madh ky Italisë, me një herë pas fazës së grupeve, goli parë i ndeshjes u shënua nga ana e Freuler në minutën e 37, që në zonë nuk gaboi dhe dërgoi topin në rjet, ndërkohë goli i dytë u shënua në minutën e 46, teksa Vargas dhuroi një kryevepër nga distanca. Italia ishte pafuqishme për të reaguar dhe nuk arriti dot të shënonte një gol shpresë për të rihapur ndeshjen. Mes shumë befasive të këtij europiane të pazakont deri tani, sigurisht kjo mund të quhet goditja më e madhe.